Tramp i dhuron Vuçiç, Celësin e shtëpisë së Bardhë. Presidenti Donald Trump i ka dhuruar homologut Vuçiç në mënyrë simbolike Celësat e shtëpisë së Bardhë. Dhurata simbolike vjen pas marrëveshjes historike ekonomike të nënshkruar mes presidentit Aleksandr Vuçiç dhe kryeministrit Abdullah Hoti, pas takimit dyditor në Washington dhe në praninë e presidentit të Shteteve të Bashkuara. Ndërkohë presidenti Vuçiç i dhuroi Trump një monedh ari të Bankës Kombëtare të Serbisë me imazhin e Nikola Teslës. Mësohet se kjo është një dhuratë simbolike sepse përmban imazhin e një shkencëtari amerikan me origjinë serbe dhe është një lidhje e rëndësishme midis Shteteve të Bashkuara dhe Serbisë.